Agjencia e shërbimeve utilitare në Bashkinë Devoll ka nisur punën për sistemimin e kanaleve të ujrave të zeza, të cilat kanë qenë problem kryesor për banorët e fshatit Bitinsk. Drejtori i kësaj agjencie, Florenc Zyfi, bën me dije se puna do të vijojë deri në devijimin e plot të kanalit, i cili do të japë zgjidhje problemit shumë vjeçar të këtyre banorëve. Gjithashtu ai shpreh se punimet janë bërë në fshatra të tjera të kësaj bashkie. Nisën punimet në fshatin Bitinske për të sistemuar ujrat e zeza që dilnin në hyrje të fshatit në rruga kryesore. Agjencia e shërbimeve utilitare do kryej një investim rreth 1200 metra linjar me tubë Fi400C Korogato për t'i larguar një erë e mire nga zonat e banuara dhe kemi menduar për të ndërtuar dhe një gropës skeptike. Pasi përfunduan punimet në fshatin Vishotice, ku bëmë një ndryrje në disa lagje, në ujrat e zeza, në sistemimin e ujrave të barda, kemi përfunduar dhe ndryrje në kanaleve kulluse në rruga kryesore, përfunduam dhe sistemimin e ujrave të zeza në një lagje në fshatin Dobraj, në rruga kryesore në sheshi fshatit, dhe menduam të fillojmë punimet në fshatin Bitinske. Në fshatin Bitinsk, pak kohë më parë në një intervistë të dhënë për RTS Korça, banorët shpreshin se problemi kryesor i ujrave të zeza ishte në hyrjet e fshatit, pasi gjatë stinës së verës rruga bëhej pakalueshme nga mushkonjat, kjo për shkak të erës së rënd që sillte kanali. Tashmë kjo do të bëhet me tubacione.